Gzim Kelmendi, deputet i Kuvendit Kosovës, njëherësh edhe kryetari i Partisë së Re Politike Fjala, është me mua sonte në studion e Kontaktit, me të cilin do të flasim për gjendjen politike, do të flasim për demarkacionin dhe shtrirjen e Partisë Fjala në për qytetet të ndryshme të Kosovës. Mirëmbrëma dhe mirë se vini zotri Kelmendi. Mirëmbrëma, mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Presidenti Hashim Thaçi sot ka deklaruar se në rast që Kuvendi i Kosovës nuk e ratifikon marrëveshjen e demarkacionit, atëherë po rrezikohet procesi i liberalizimit të vizave. Si e komentoni këtë deklaratë presidentit? Po, fillimisht edhe njëri ju falenderoj për ftesën dhe shqyrzërasin gjithë shikuesve qytetarë të Kosovës, ju urojm fitër bajramit. Sa i përket kësaj kërkese për demarkacionin, mendoj që është një kërkesë mjaft e ndjeshme dhe mjaft sfiduese për ne si deputet Kuvendit të Kosovës dhe qytetarë të Republikës së Kosovës. Problemi i demarkacionit është problem jo i ri. Në vitin 2011 kam qenë deputet i parë që kam ngritë këtë çështje me 25 mars të vitit 2011 Kuvendin e Kosovës, nga se është dëshmuar se autoritetet malazeze kanë hyrë në territorin e Kosovës në dy drejtime, në drejtimin Peqakor dhe Pekull Rozhoj. Dhe kërkesa ime atëherë ishte pothuajse në vest shurdhër nga autoritetet qendrore, konkretisht Qeveria e Republikës së Kosovës, dhe nga viti 2011 tash kanë kaluar pothuajse 5 vite. Tek tash janë aktivizuar zërat për një problem të tillë që e kërcënon territorin e Kosovës dhe mendojmë të gjithë dhe jemi të bindur nga faktet në teren dhe nga shqetësimet e qytetarëve që jetojnë ato anë, në vetë vinë nga Peja, që autoritetet malazeze fatkeqësisht kanë ndërhyrë territorin e Republikës së Kosovës. Nga i kishe gjem ato informacione që autoritetet malazeze vetëm kanë hyrë në rajonin e Pejës? Shqetësimet ishin konkrete nga banorët e asaj anës, unë kam vazhdimsi kontakte me ta, por dhe vetë në lëvizjet që kanë bërë, kryesisht në drejtimin Pekull Rozhoj, edhe në drejtimet Peqakor më pak, po më shumë në drejtimin Pekull Rozhoj, do thotë shqetësimet kanë qenë praktike nga vetun, ndërsa edhe nga banorët që jetojnë ato treva, se territori i Kosovës është ngushtuar, flitet për 5 kilometra sipërfaqe katror, dhe kjo është mjaft alarmuese për banorët asaj ane, po edhe për neve si shtet i ri, nga se ne nuk kemi tokë për t'i falur askujt. Pra ju jeni kundër komisionit qeveritar, kundër raporteve që i kanë nxjerrë komisioni qeveritar, dhe më shumë i besoni ekspertëve të gjeografisë dhe opozitës, apo jo? Unë nuk i besoj opozitës, nuk i besoj as ekspertëve të komisionit qeveritar, i besoj fakteve në teren, i besoj qytetarëve që jetojnë ato treva, nga se është dëshmuar që 5 vite, shqetësimet nuk janë të kota, por janë mjaft reale, do thotë më shumë i besoj fakteve në teren. A keni parë marrëveshjen në kuvend? Marrëveshja nuk ka ardhur ende për ratifikim, por kërkesa e vazhdueshme dhe insistuese pa qeverisë Kosovës që të ratifikohet një marrëveshje e tillë, po ne atëherë si mund të dihet që Kosova po hum territor me këtë marrëveshje, kur ajo marrëveshje ende nuk është sjellë në kuvend për shqyrtim të ajo dihet për fakti se qeveria e Kosovës po insiston të ratifikohet një marrëveshje që parashë gjendjen reale në terren. Bazë atyre pikave ku janë vendosur tanim, pika që janë vendosur aktualisht në kufinin Pej e Kosovë Malizi në dy drejtimet Pej Kull Rozhoj dhe Pej Qakor, janë pika brenda territorit të Republikës Kosovës, nuk janë ato pika të para viteve 98, nuk po flasë edhe ma heret, por pas luftës e kemi një levizje të kufirit në dam të Kosovës. Pra ndaj unë i besoj gjendje thralin të rren dhe shqetsime të atyre banorëve të atyre trevave. Në rast që kjo marveshje dërgohen kuvend për ratifikim, cila do tjetë vota e Gzim Kelmendit? Marveshje ime do tjetë kunder gjendjes në terren, kunder kësaj që ka është aktuale. Une dhe të votoj pa dyshim kunder nëse një marveshje, edhe pse prape thëmë, nuk e kemi parë enda të, por nëse marveshje atil insiston që të ratifikohet gjendja si është tash, do t'jem kunder për faktin se tash vëtëm është cënu teritori, integriteti teritoriali Republikës e Kosovës, këtë e ka pëthëmun, e kanë thënë deputet opozitës, por dhe nga koalicioni qeverisës e kanë thënë deputet bile shefat grupe parlamentare. Do të votosh vetëm kunder, apo do t'i bashkosh edhe opozitës me protesta të mos të ratifikohet këmë rrështë? Jo, ne, unë si deputet i Kuvendit Kosovës dhe si kryetari i Partisë Fjala, nuk e përkrahim protestën si mjetë të zgjedhjes e probleme në vendin tonë, për faktin se është dëshmuar që protestat jo rallëherë kanë eskaluar të dhunshme dhe kanë pësu qytetarët e Kosovës, kanë pësu policia e Kosovës, kanë pësu institucionet e Kosovës, pra ndaj në asnjë moment nuk e parashohim dhunën protestën si zgjidhjes e problemeve. Unë mendojmë që ka hapësirë për dialog, ka hapësirë për debat, dhe duhet qeveria, konkretisht partit në pozit, të janë më të hapura me opozitën, dhe ta zgjidhim një problemi që është e mirë për Kosovën dhe jo në asnjë moment dhuna dhe protestë. Pra ju thoni që vetëm përmes dialogut kjo çështja e demarkacionit mund të zgjidhet. Po, në parim është dashur me u zgjidhur përmes dialogut, por nëse
qeveria insiston që kjo të ratifikohet, është shumë vështirë. Pse? Përveç opozitës dhe opcion deputet i pavarur, ka edhe deputet nga koalicioni qeverisës që do të hezitojnë apo nuk do të votojnë këtë marrëveshje. Dhe unë mendoj, e them këtu publikisht, që marrëveshja demarkacionit mund të jetë në thojza një mollë sherri mes partnerëve koalicionit dhe druaj shqetësohem që kjo marrëveshje mund ta çojë edhe vendin në zgjedhje jashtëzakonshme të planifikuara nga partnerët qeverisë, ngase nuk parashit që kjo qeveri të zgjatë dhe në fund mandatit sa në 2018-en, ata duajnë të gjejnë një argument pse vendi shkon zgjedhje jashtëzakonshme, dhe tash momenti më i përshtatshëm për partitë politike në vend, konkretisht për partinë e parë fituese, për PDK-n, është mos ratifikimi i kësaj marrëveshje dhe zgjedhje jashtëzakonshme. Atë pse po i ngutet liderëve tanë që kjo marrëveshje të ratifikohet? A janë liberalizimi viza, a është në pyetje liberalizimi viza, apo diçka tjetër? Është e vërtetë që një kërkesë e tillë për ratifikimin e kësaj marrëveshje është lidhet me liberalizimin e vizave, por mos harojmë që është e pa drejt kërkohet pi Kosovës të falë tokë, pavarësisht çmimit të saj, pavarësisht që një gjë e tillë lidhet me liberalizimin e vizave. Ne mjaft kemi falë tokë në kufirin me Maqedoni, e dini marrëveshjen me Debelden, atë nuk kam qenë deputet në atë mandat, por është dëmtuar mjaft Kosova. Nëse edhe tash dëmtohet në raport në kufirin me Malin e Zi, çka nesër të ratifikimi i marrëveshjes në kufirin me Serbinë, do thotë territori i Kosovës po vjen të ju ngushtu. Unë mendoj që burrat tan, djemt tan, vajzat tona kanë dhënë jetën, kanë dhënë gjakun që truhet Kosova si e tillë dhe jo ti falet tuk askuj për asnjë çmim qoftë për liberalizim të vizave. Po. Flasim pak tani për një temë tjetër. Shpesh po ka raporte në përmedia ndryshme në Kosovë se Kosova është vend i rrezikuar nga terrorizmi. Ndërkohë ekspertët e çështjeve të sigurisë thonë të kundërtën. Cili është mendimi juaj? Jemi të rrezikuar nga terrorizmi apo jo? Unë mendoj që Kosova është e rrezikuar sikur gjitha vendet e rajonit Ballkanit dhe vendet e Bashkimit Evropian nga sulmet eventuale terroriste, por sulmet e fundit që kanë ndodhur në Stamboll dhe sulmi i fundit që ndodhi natën e Bajramit në Medinën, afër xhamisë së pejgamberit alayhiselam, japin argumente që sulmet e terroriste po çojnë apo janë caktë të tyre kryesore kanë vendet ku kanë shumicë muslimane dhe vendet ku kanë një tolerancë të mrekullueshme ndërfetare. Prandaj Kosova si i vend që i plotëson këto dy kritere, një vend me shumicë muslimane dhe si një vend me një tolerancë të shkëlqyer ndërfetare, mund të jetë edhe cak i sulmeve terroriste. Prandaj institucionet e sigurisë duhet të ngrisin nivelin e sigurisë, duhet të profesionalizojnë strukturat kundër terrorizmit, duhet të depolitizojnë strukturat kundër terrorizmit dhe të jenë gjithmonë të gatshëm. A ka ekstremizëm islam në Kosovë? Unë mendoj që aktualisht në Kosovë nuk kemi pa deri tash. Fillimisht kam një vërejtje të ky term, nuk po dua të them që ndoshta është përdor nga ana juaj, por nga oponentë të ndryshëm, se ekstremizëm islam nuk ka. Islami është fe e pastër që promovon pazë tolerancë, mund të ketë ekstremizma formave të ndryshme me karaktere të ndryshme. Të organizatave. Po, e fal Zotit, në Kosovë deri tash nuk kemi pasur raste të tilla të ndonjë sulmi eventual ekstremist terrorist. Ajo që ka shqetësuese është dhjetori i vitit 2014 kur në territorin e Republikës së Kosovës është arrestuar qytetari i Beogradit Slobodan Gavrić me 13 kg eksploziv pranë ambasadës amerikane, i cili u dënua së fundi, i cili u dënua me një vendim çesharak 13 vjeçar, nga se një sulm me tentativë për masat të tilla të sulmit terrorist me shkatrim masiv dhe me një qëllim në natën e Krishtlindjeve ku do ta prishte balancin tolerancën ndërfetare, të dënohet me një dënim minimal është mendoj që çesharak, prandaj fati i mirë që Kosova ka një tolerancë të mirë ndërfetare. A janë çesharak edhe arrestimet vitin e kaluar të një grupi të është dëshmu që ato që, u dëshmu që shumica arrestimeve ishin politike, për faktin se shumica atyre janë në liri, për jashtimisht disa rasteve që kanë betur të arestuar, një numër i vogël e tyne, kanë betur të arestuar, por me gjithat, prapë se prapë, falë Zotit, nuk e kemi asë një sulm të tim në Kosovë. Se sheni faktin që në nën muaj asë një Kosovar nuk i është bashkuar luftrave në Irak dhe Siri? Unë mendoj që puna e vazhdushme e djetarve të shkullur të vendit tonë, hoxalarve, pastaj, bashkëpunimi ndërsjellë mes Kosovës dhe Republikës së Turqisë, kryesisht në pikat kufitare, e ka bërë të veten se qytetarët e Kosovës të mos shkojnë në luftat, për faktin se shumë prej tyre që kanë shku fillim, unë mendoj... Se kanë shkuar ata? Ashtu është përmend në media, është përmend edhe në kuvendin e Kosovës, kur është ratifiku ligji që parandalon luftat jashtë vendit,
që shumica atyre kanë shku me vetëm qëllim që ta luftojnë diktatorin Asadin. Pastaj aty ka dalë tjetër çka, ashtu që është dëshmuar ka qenë graduar. Bile në një nga studiot e Kosovës, televizionet e Kosovës ka qenë një mysafir cili aktualisht është dënuar, një djalë i qytetarit të Prishtinës, i cili ka pranuar se ka shkuar të luftojë për krah popullit, por kur ka shkuar atje ka pasur që është rrështuar, ishin të shtyrë edhe nga organizata të tjera, atë është kthyer vullnetarisht në Kosovë. Ai djalë sot është dënuar si pjesëmarrës në grupe terroriste. A do të thotë kjo që persona të tjerë që janë në luftën e Sirisë dhe Irakut që nuk po kthehen për shkak të ligjeve që i ka dhënë Kuvendi i Kosovës në funksion dënimet dhe sigurisht që po i frigohen kthimit apo kanë vendosur të qëndrojnë atje? Ajo është e vështirë sot ta qellojmë pse nuk kthehen, nga sa ata e dinë pse nuk kthehen, është vullneti apo mos vullneti tyre, por një gjë është e sigurt që rinia kosovare është vetdisu. Falë punës palosh me thash ma te për djetarët vendit, punës institucionalit Kosovës dhe vetë disimit për faktin se atje në Siri është duke zhvillu një luft brenda grupeve, të cilët e kanë rënu dhe tardhme në ati popullit sirian, civilve shumë të vrarë, kështu që unë mendoj që edhe informimi drejt i medjave që ka bërë, që rinia mos shko në atë vend për faktin se do tjenë pjesëmarrës të organizatave të tila, ka bërë që rinia mos shko edhe të vetëdisohet më shumë. Flasim tani shkurtimisht pak edhe për partinë Fjala, një parti e re, na tregoni se në cilat qytete i keni shtrirë degët. Po, ashtu është, në vitin e kaluar jemi zyrtarizuar si parti e re Fjala dhe kemi arritur brenda një kohë shkurt të shtrim pothuajse në tërë territorin e Republikës së Kosovës. Kemi pritje të mirë kryesisht nga qytetarët e Kosovës, veçanërisht nga moshat e reja. Kryesisht fokusi joni mbet kuadrët e reja profesionale, intelektuale. Për momentin dominojnë ekspertë dhe kuadrë nga fusha ekonomisë, shëndetësisë, drejtësisë dhe inxhinierisë. Kemi arritur, tash jemi në fazën e kuvendeve, zyrtarizimit të kuvendeve zgjedhore në Përdeg, e kemi përfundur me Pej, me Drenas, me Skenderaj, Gjakov, tash pas pushime verore në ambesin qytete tjera, po thuj si e kemi kompletuar shumicin e degve, dhe jemi duke u pregaditur përvesh për zgjedhjet tashme lokale, jemi fazën përgaditore për zgjedhjet e parakoshme, ku jemi duke u pregaditur me kuadrët e reja që do t'i ofrojmë Kosovës, Kosovës më së shumë të sodivim profesionalizëm në dëshmëri. E kemi pa fatkeqësisht në qeverit e kaluara, pa kush ka pas vullnet të dëshmoj drejtësi edhe profesionalizëm. Janë emru ministra pra kriterit të ndryshme. Ne si Parti Fjala e kemi vendosur kriter që se çdo qytetar i Kosovës mund të jetë pjesë e Partisë Fjala, pa dallim feje, kombi dhe ngjyre, por kriteri është të punoj për popull dhe për shtet dhe jo për veti. Në rast që organizohen zgjedhjet nesër, a mendoni që Partia Fjala mund ta kalojë pragun prej 5%? Po, ne jemi duke bërë përgatitjet e tilla dhe jemi optimist që Partia Fjala do të kalon pragun prej 5% për fakti se puna në teren dhe pritjet që i hasim çdo ditë për qytetarët e Kosovës janë mesazh i qartë për ne, janë inkurajues për ne që jemi rrugë të mirë dhe të kalojmë pragun edhe më shumë se 5%, kështu si përgatitjet tona janë duke shkuar që tym vetë kësaj gare zgjedhore. Do pa asnjë mbështetje të partive. Po, pa asnjë parti. Ai jeni për ta ulur pragun prej 5%, së fundi kom lexuar një opinion tuaj që keni kërkuar që të zbres në 3%. Po, arsyeja pse kam kërkuar të ulet pragu, kam kërkuar në mënyrë që të pasurohet skena politike në kuvendin e Kosovës dhe mos kemi bllokadat që kanë ndodhur shtatorin e vitit të kaluar kur e patëm bllokun Vlan 1-9 dhe partinë fituese. Nga se si kur të kishin parti të vogla në parlamentin e Kosovës, shumë letë do të zhidhë problemi koalicionit, nuk do të blokohet Kosova për 6 muaj, do të blokohet komplet institucionale, dhe do të kemi një pluralizëm më të madh politik kuvendin e Kosovës, jo vetëm 3-4 parti, nga se, pse po them këtë, për faktin se me këto 3-4 parti, kur nuk kemi mundur të motivojmë qytetarët të dalin më shumë se 40% zgjedhje. Ndoshta me parti më të shumta dhe me prag më të vogël, do të kemi edhe një mbështetje më të madhe qytetarëve të Kosovës, do të zgjidhet më lehtë problemi i koalicionit dhe nuk do të kemi blokadë institucionale. Zotri Helmandi, ne falenderojmë për këtë intervistë. Faleminderit, shëndet dhe suksese. Ne të nderuar shikues, shkëputemi për pak çaste me një blog të marketingut dhe rikthehemi sërish me pjesën e dytë të emisionit Kontakt.